And now we get back to Blindy and the crew on the Morning Club on Radio Club FM 100.4. Enjoy it, people. Mirëmëngjesi që të gjithëve, mirë se keni ardhur në klubin e mëngjesit. Miq dashur, ju përshëndesim. Un jam Blendi këtu bashkë me Jerin, Altinin, Olden edhe Lorin. Good morning, good morning, good morning. Kemi edhe një mjek këtu në studio, i cili vjen nga Spitali Amerikan këtu në kryeqytet. Është profesor doktor Namik Kemal Duru. Mirë se erdhët në studio. Welcome to the studio. Thank you. So we're going to have this conversation in English, you and I, and we're going to explain for the people. They have some interest in this. Miq dashur, ky është njëri nga mjekët që mbulojnë atë që quhet ginekologji IVF në spitalin amerikan, që do të thotë edhe në një farë mënyrë inseminimi in vitro. Fertilizimi in vitro. Artificial. Po, artificial në një farë mënyrë. Natyral është ai. Në një farë mënyrë. The first thing I want to ask you is who are the people who need this kind of service that you provide at the hospital? You mean the infertility treatment, or? Yeah. Okay. As we speak, if we speak about the worldwide prevalence of infertility, which means infertility means the couples who cannot get pregnant, who cannot conceive in a year of partnership. Kjo do të nëse flasim mbar botror, kjo janë çiftet të cilët nuk mundet që të nuk kanë mbetur shtatzën, se thua, mbas një viti përpjekje. And there are worldwide, also in Albania, any parts of the world, at least 10% of the couples cannot get pregnant in 1 year or 2 year time. So if they come to us that they cannot get pregnant, so we are doing some kind of examination, some kind of investigation about each counterpart. First, the ovulation of women, and the uterus and the tubes of the women, and the other on the other side we are examining, investigating, semen analysis. Okay. 10% e çifteve në nivel botror janë çifte të cilët në vitin e parë të përpjekjes për të mbetur shtatzën nuk mbesin dot shtatzën, edhe kur na vin tek ne, thot doktor Kemali, në spitalin amerikan, atëherë ne bëjmë atë hetimin e parë në fillim me ovulacionin e gruas, e shikojmë gjendjen e vezëve, të mitrës, të tubave e gjithë këto, edhe pastaj sigurisht edhe me partnerin tjetër për të parë numrin e spermave edhe gjërat e tjera që mund të jenë shkaktar. But this science has really moved on. Yes. Now you got high tech, you got all these methods, and you're bringing some of this knowledge from Turkey. I know that you are one of the most renowned medics out there. Po I them mjeku se është në fakt dhe është e vërtetë, është njëri nga mjekët më të shquar në Turqi në këtë fushë, cilën ai e sjell me gjithë atë bagazhin e vet në spitalin amerikan këtu në kryeqytet. Has it become easier? Është bërë më lehtë këto vitet e fundit për të mbetur shtatzën? Yeah. Since the delivery of the first pregnancy from IVF, it was in 1978 in England. Ndodhi e para në 78 në Angli. Now worldwide there are at least 4 million babies born after in vitro fertilization treatment. Every year or on total? Up to now. Okay, deri tani pra në botë kemi 4 milion njerëz të cilët janë lindur ose nga in vitro, pra janë plenuar in vitro. Let me tell you something about the things that we're gonna do and things that have been developed by the American hospital here. Absolutely. So disa nga gjërat që bëjnë këtu në spitalin amerikan për të ndihmuar këto çifte. When I come here, I found very well developed, very well equipped clinic. E gjitha klinikën në gjendje shumë të mirë. American hospital. Është e pajisur mirë dhe e zhvilluar mirë. And we have a very well trained team of Albanian OBGYNs, embryologists, biologists and nurses here. So we're gonna be I think we're gonna be a great team here to treat, to diagnose, to treat and to treat the people, Albanian people. Kemi që të gjithë kapacitetet këtu për të bërë një ekip fantastik për të diagnostikuar dhe trajtuar klientët tanë, pacientët tanë. So what are we gonna do?
as being the new kids on the block. Okay. So, si ri këtu, ja çfarë do bëj? Yes, we are gonna do something new. For example, we're gonna help the cancer patients. The cancer patients are now having much more recovery than previously. Për shembull me pacientët që janë me kancer. So, when young women or boys or young women or men have some cancer treatments. Kështu që kur të rinj trajtohen për kancer, we're gonna take eggs from the women, or we're gonna take sperm and we're gonna cryopreserve. We're gonna freeze sperm and we're gonna freeze oocytes, eggs, and we're gonna fertilize them after that, after the treatment of cancer. So, yeah, this is what we call fertility preservation. Okay. After and before cancer treatments. Atëherë, situata është e tillë që nëse një çift fatkeqësisht mund të kenë një smundje si kanceri për shembull, ajo çfarë ne bëjmë thotë marrim vezë tek vajza e re ose të sperm tek djali, i ruajmë këto në frigorifer, cryogenics quhet gjithë kjo fushë e mjekësisë, dhe në këtë mënyrë ata bëjnë trajtimin me kancer, i cili mund të dëmtojë aftësitë e tyre për të bërë fëmijë, për të riprodhuar. Ndërkohë ata i kanë të ruajtur këto vezë sperm në frigorifer dhe mund t'i përdorin siç ishin në gjendjen para trajtimit, po në mënyrë që ta ruash nga trajtimi që mund të jetë domosdoshmë të ruash aftësinë tënde për të shtuar më vonë. And let's talk about the pregnancy. Yes, and pregnancy and delivery chances after in vitro fertilization treatments. As being a successful clinic, you have to get at least 50% of pregnancy chances after the treatment. And duhet që të quhesh një klinik e suksesshme, duhet të kesh paktën 50% rast suksesi mbas trajtimit. And those patients who got pregnant after IVF treatment should at least 80% of the people pregnancies, who got 80% of people who got pregnant after IVF should deliver a normal, healthy single baby. Okay, ky është pak a shumë premtimi që doktor Namiku bën këtu bashkë me Spitalin Amerikan. Nëse trajtohesh tek ne, 50% janë shanset që do të mbesësh shtatzan, pra rriten këto shanse dramatikisht dhe mbasi të kesh mbetur shtatzan, 80% është e sigurt që do të lindësh një bebe krejt normale, si gjithë bebet e tjera, po pasi ndryshim. And here in Albania and in American hospital we already caught this delivery and getting pregnancy chances. Dhe ne e kemi arritur këtë quote deri tani, këtë përqindje, ne e kemi arritur. Pra ne mund ta quajmë veten, thotë mjeku në Spitalin Amerikan, një klinikë e suksesshme, pasi jemi mbi 50% në shanset e mbetjes shtatzën dhe jemi mbi 80% në shanset e pasaj dhënies jetë të një fëmie krejt normal në një lindje normale. And on the other hand, we're gonna give the patients some patients, at least some patients with older women ages. Okay. We're gonna give them maybe treating the embryos, to selecting the embryos with a full chromosome number testing. So previously we could have been doing only 4, 5 or 9 chromosome couples testing, but now we can do all the chromosomes, all the 23 couples of chromosomes tested. 23 kromozomet e një fetusi të ri do të kontrollohen, 23 kromozom për të siguruar që bebia është i shëndetshëm. Më përpara ne mund të kontrollojmë 4 apo 5 kromozomet, tani mund të kontrollojmë të gjithë kromozomet për të siguruar një fëmijë të shëndetshëm që rritet brenda nënës. This is also magnificent. You've got good news for people, because I imagine that this is maybe one of the best parts of medicine, because it's not about cancer or diabetes, but it's about new life, it's about babies, it's about joy and young couples getting what they want. Po I them mjeku që kjo duhet të jetë një nga fushat më të bukura të mjekësisë, sepse ke të bësh me bebe, me çifte të reja që mbeshin stazë, me gëzim në familje, nuk je me halle, me derte, me gjithë këto. Me jetë të reja. Po është me jetë të re, po. And another point.
one of the other main branches of obstetrics and gynecology is the perinatology department, which is related with the screening and diagnosing the normal babies in utero. The normal baby in utero. Okay. So what were we doing before the thing I will explain later. Okay. What were we doing? What have we been doing previously? We have been doing a kind of screening tests, but screening tests with ultrasound, with some hormonal tests, and then if we have some people having great risks for Down syndrome or other syndromes. So we have been doing amniocentesis. Yes. So what is new? Okay. Atëre, çfarë kemi bërë deri tani? Se është kjo ideja tjetër. Mbasi ke mbetur shtatzën dhe ke këtë beben dhe duhet ta ndjekësh. Normalisht testet e deri tanishme kanë qenë teste hormonale, testet proteinës. Nëse dini rezultatet jo ashtu siç duhet, atëherë bëj një aminosintezë. Gjithashtu, por tani po bëjmë këto gjëra. Now let me say the new thing. We will draw 10 milliliters or 20 milliliters of blood. I marrim vetëm 10 deri 20 mililitra gjak nënës. At 12 week of pregnancy. 3 months of pregnancy. Kur ti 3 javë shtatzën në javën e 12, pra më falni 3 muaj shtatzën në javën e 12. So what are we doing here? We are searching fetal DNA. Dhe po kërkojmë në gjakun e nënës ADN e fetusit, ADN e njeriu tjetër që po rritet. And then this DNA will give us whether the fetus is chromosomally normal or not. Okay, dhe përmes ADN ne mund të shikojmë nëse nga ana e kromozomeve fetusi është normal apo jo. So we don't need amniocentesis. Pra nuk kemi nevojë që të bëjmë amniocentezën, e cila është një test më i komplikuar sigurisht. 99.9% of accuracy rates. Okay. Që do të thotë që saktësia e këtij testi është 99.9%. Pra sigurisht, so the mothers can be really secure that they're bringing a healthy baby to life. This is very important. Yes, this is not an invasive test. Nuk është test invaziv, nuk futet asgjë brenda teje, nuk thjesht merret pak gjak. Right now, 10 mililitra gjak. Right now it is only slightly more expensive than amniocentesis. Okay. Në këtë moment ky lloj testi është vetëm pakës më i shtrenjtë se sa një amniocentezë, por shumë më i lehtë. However, if we can do this will be much better for. Edhe kjo do të ishte sigurisht shumë më mirë për gjithë. So this is some of the new stuff that you are bringing in at the American hospital. Maybe we can start it. We can start this program here in Albania, in American Hospital. Shkëlqyeshëm. Kështu që ky është një projekt I cili do të nisë në Spitalin Amerikan këtu në Tiranë. Miqdashur, jemi duke folur me profesor doktor Namik Kemal Duru, I cili është pranë Spitalit Amerikan tani, një mjek nga Turqia I njohur, atje ka dhënë mjekësim në Universitetin Ushtarak që quhet Gulhane në Turqi dhe është njëri nga universitetet më të mira të Ankaras I cilësuar ndryshe si shkolla e NATO-s. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit edhe ju. Ishte doktor profesor Namik Kemal Duru miqdashur. Kthehemi pas pak klubin e mëngjesit më shumë tani është Mary James që këndon In the City, ora është 9:32 minuta. Ju jeni me Radio Club FM 104.